profeti Muhammed. Hijretja ose largimi nga mëkatet. Po qëse i hedhim dhe njëherë sy çështjes, do të shohim se i dërguari Allahut fillimisht një temë të gjerë si një jeti e ka parashtruar me tre fjali dhe pastaj ka folur me 2-3 fjali për një specifik shumë element shesi hijreti. Të trajtosh duke nisur me hijretin që ka kuptimin e largimit prej të gjitha mëkateve, të gjitha hijretet në rrugën e zvërtetës të cilat do të vazhdojnë gjë në kiamet, me një shprehje të tillë si sel munteni, edhe e vështirë, edhe e lehtë, madje duke e shtrënguar brenda 2-3 fjalive, mund të jetë vetëm punë e atij individualiteti me fjalën prej rubini. Do të ishte e dobishme që të hapnim edhe këtë specifik që emigranti më i madh është ai që largohet prej mëkateve dhe që i fshin prej zemre të gjitha dashuritë përveç dashurisë për Allahun. Një ditë Ibrahim bin Etem i lutet kështu Zotit: O Zot, u vrava pas ashku tënd, e braktisa çdo gjë pas teje, e të erdha pranë, pasi të pash ty, syt nuk më shohin tjetër kënd. Një radhë kur ai zbënte tjetër verse lutej dhe kur jetonte në atmosferën moralo-shpirtërore të lutjeve, sheh të birin në një qoshe të qabes, edhe i biri e kishte parë, malli i viteve i nxit të dy që t'i hidhe në krah njëri tjetrit duke klithur, pikërisht në çastin e përqafimit më të nxehtë, një zë i fshehtë i thotë: Ibrahim, nuk mund të bëhen dy dashuri në një zemër. E ja, atëherë Ibrahim i thërret për të dytën herë: Merre o Zot atë që i bëhet pengesë dashurisë tënde, dhe i biri i shembet munën këmbë. Hijreti ose strehimi tek mëshira hynore. Të ikësh nga mëkatet e të trokasësh në portën e Zotit e të mos largohesh nga ajo portë gjersa të vijë prej tij fermani i faljes, të mos largohesh kurrë nga ajo portë është gjithashtu hijret, emigrim. Sa bukur e shpreh këtë kjo lirik për gjyrimi. Robi yt mëkatar po të vjen o Zot, po të lutet tek mëkatet i pohon, po më fale, më fal si e i lartë, po më përzure, veçteje kush më mëshiron. Një njëri i cili i pasit ketë braktisur mëkatet e kryera më parë, rikthimin tek të njëtat mëkate e quajnë më të dhimbshëm se hyrje në ferr, është vazhdimisht në rrugën e hijretit, emigracionit, në kuptimin e vërtet të fjalës. Njeriu që i sheh si një are e minuar gurit e kufirit të gjërave të lejuara e të bekuara, që u themi halal, dhe që nuk afrohet gjëra atje, që u kushton kujdes dorës, këmbës, syrit, veshit, gojës dhe buzëve të veta, do të thotë se bën hijret gjatë gjithë jetës, dhe sikur të rri mes njerëzve dhe sikur të tërhiqet në vetmi, emigrimi shenjë do të jetë bashkudhëtar besnik në thellësitë e botës së tij ndjesore. Vetëm se në tërheqjen në vetmi, emigracioni ka një dimension të veçantë. Atje njeriu ja arrin shoqërimit hynor dhe privilegjohet me frymën hynore. Po qëse do të bënim një përmbledhje të çështjes, do të thoshim se hadithi argumenton specifikat e mëposhtme, në mos të paktën aludon për to. Niyeti është shpirti veprës, veprat pa niyet quhen të vdekura. Niyeti është një eliksir i bukur enigmatik që i shndron të mirën në të keqe dhe të keqen në të mirë. Që veprat ketë vlerë varet nga niyeti. Hijreti pa niyetin është një shëtitje turistike, hijxhadi është dhune pa drejtësi, haxhi është një udhtim mashtrues, namazi është kulturë fizike dhe agjërimi dietë ose pehriz. Shndrimi i këtyre adhurimeve për njeriu në flatra që do të çonin fluturimin për në xhenet mund të bëhet vetëm nëse ato prihen nga niyeti dhe bëhen në bazë të niyetit për adhurim. Xheneti i amshuar është rezultati i niyetit për adhurim të amshuar, kurse xhehenemi i amshuar është rezultati i qëllimit për mohim të amshuar dhe blasfemi të amshuar. Në sajtën e jetit njeriu mund të shtjerë në dorë gjëra shumë të mëdha e shumë të vlefshme, me një përpjekje të vogël dhe me shpenzime shumë të pakta. Ata që munden ta përdorin mirë kredinë e jetit mund të kërkojnë në të botët. Ndërsa të mirat materiale të kësaj bote dhe femrat janë krijuar të përshtatshme për të qenë nimet, begati, nëse ato shpërdorohen ose nuk trajtohen në bazë të kritereve juridike, në përfundim mund të bëhen alternativë ndaj miratimit të Allahut dhe të dërguarit të tij. Por edhoj, duke e futur njeriu në rrethimin e përfitimeve mund të bëjnë që ai të humbas çdo gjë. Ja pra, janë dhe sa e sa çështje si këto që ndërsa janë secila më vete e tema për një libër, në shprehjen e mbretit të fjalës, jaft për të treguar diellin tek molekula dhe për ta dëndsuar detin te pika, kanë mjaftuar vetëm 4-5 fjalë për ta parashtruar tërë këtë përmbajtje të gjerë. Belaja e dorës dhe e gjuhës. Përsëri nga fjalet lakonike në një hadith të përcjellur nga Buhariu, profeti ynë urdhëron kështu:
Muslimani i vërtet është ai nga dora dhe gjuha e të cilit muslimanëve nuk u bjen e keqe. Edhe emigranti i vërtet është ai që largohet nga gjërat e ndaluara prej Zotit. Besimtari ideal. Le të analizojmë tani shkurtimisht këtë hadith. Besimtari ideal është besimtari i cili duke hyrë me të vërtet në atmosferën e paqes, sigurisë dhe mirësisë, ka mundur të shkrijë veten në atë atmosferë i cili nuk u bën keq me dora me gjuhë besimtarëve të vërtet si vetja. Bëhet fjalë pra jo për persona që duhen na tregohen besimtar, që pretendojnë se janë besimtar ose që e kanë të shkruar në pasaportë se janë musliman, por për besimtar musliman ideal të vërtet, të reflektuar si të tillë në mendësitë e të gjithë opinionit. I tillë është besimtari që shënon hadithi, porosia profetike, si dhe personi që të vjen ndërmend i karakterizuar në mënyrë të përsosur. Gramatikisht, kjo fjalë në origjinë është shprehur në trajtën e shquar që quhet Lami Tarif, do me thënë duke marrë në krye Elif dhe Lam, përkatësisht El Muslim dhe El Muslimun. Kjo trajtë e veçon emrin e përgjithshëm nga emrat e tjerë të së njëjtës far, duke e caktuar dhe saktësuar atë krejt si një emër të përveçshëm i cili është i njohur për të gjithë folësit në trajtat e tij karakteristike përfundimtare. Një dukuri e tillë në Shqip është e posaçme vetëm për emrat e përveçshëm të cilët, si të shuar, si të pashuar, janë një lloj të dallueshëm, ndërkaq që emrat e përgjithshëm, si të shuar, si të pashuar, mbeten të padallueshëm. Pra në arabisht, trajta e shuar i jep emrit të përgjithshëm vlerën e emrit të përveçshëm, duke i ndenjur besnik originalit arabisht, edhe ne përdorëm trajtën e shuar besimtari, pa arritur megjithatë ta përcjellim originalin ashtu si duhet, gjë që ndodh aq më tepër në turqisht ku s'ka shuarsi gramatikore të emrave. Kjo njohuri dhe kulturë gjuhësore në atë kohë ishte e posaçme vetëm për njerëz të arsimuar, gjë që s'mund të thuhet për profetin, prandaj dhe themi se ai nuk fliste nga vetja. Çfliste ai i përkisnin mësuesit të madh. Prandaj dhe themi se jo vetëm që e folura e të dërguarit Allahut ishte e pasur me të gjitha mjetet gramatikore dhe letrare, por në të folurin e tij nuk vihe re asnjë një mangësi e vetme. Por le të kthehemi tek hadithi në fjalë. Muslimani i vërtet është njeriu i besimit dhe sigurisë, i tillë që të gjithë muslimanët e tjerë mund t'i kthejnë shpinën pa ndjer asnjë lloj dyshimi apo frike, sepse ata e dinë që prej tij nuk i vjen e keq askujt. Po që se do u duhet t'ja lën familjen amanet dikujt, mund t'ja lën ati pa u mbetur syt pas, sepse askujt nuk i vjen e keqe prej dorës dhe gjuhës së ti. Nëse e dikush është ndodhur në një kuvend ose bisedë bashkë me të, largohet i sigurt prej andej, me mendimin se ai nuk do t'a përfol pas shpine as atë vet, as dhe të tjerët, dhe as do të pranoj të dëgjoj përfolje për tjetër kënd. Sa i dhën të jetë ai ndaj nderit dhe dinjitetit të vet, aq i dhën është dhe ndaj nderit dhe dinjitetit të tjerëve. Ai nuk ha, por u jep të tjerëve për të ngrënë, nuk jeton, por u jep jetë të tjerëve. Për të tjerët ai sakrifikon dhe nga ndjenjat personale të lumturisë. Të gjitha këto kuptime leksikore dalin përsëri nga kufizimi dhe saktësimi që krijon trajta gramatikore Lami Tarif nga pikpamja semantike.